Sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Financave Arlind Gjokutaj, drejtori i shërbimeve mbështetëse në këtë institucion Fatmir Hoxha dhe përmbaruesi privat Alban Ruli, u në prangët e policisë në akuzën e shpërdorimit të detyrës. Në dosjen e prokurorisë së Tiranës thuhet se këta zyrtarë kanë pranuar rëshvet nga një shtetës e identifikuar si Ilir Thana dhe jetuar në akuzën e mashtrimit. Prokuroria sqaron se shuma prej 50 milion lekësh ka kaluar në llogarinë e këtij shtetasi duke e trajtuar atë si pronar, pa qenë një status të tillë, si dhe duke ekzekutuar për herë të dytë një vendim gjyqësor të ekzekutuar nga Ministria e Financave në vitin 2015. Bëhet fjalë për privatizimin e një magazine bashkë me Trullin, vendimi marr më 12 nëntor të vitin 1996. Për këtë pronë, Ministria e Financave ka ekzekutuar vendimin e gjykatës së apelit duke shlyer detyrimin e plot. Prokuroria thot se përmbaruesi privat në shkelje flagrante të ligjit e ka trajtuar këtë shtetas si ish pronar. I gjithëdhomi i shkaktuar sipas hetimit kap shifrën e 1.200.000 eurove. Organi i hetimit thot se ka dyshime të forta se zyrtarët e Ministrisë së Financave dhe përmbaruesi kanë shpërdoruar detyrën duke vjedhur nga buxheti i shtetit deri në këtë fazë shumën prej rreth gjysmë milion euro. Gjokutaj ka drejtuar më herët edhe drejtorinë e përgjithshme të doganave.